Liderii opoziției s-au liberat și au ținut un curs îngrit unga majoranța socialistă vizită în Parlament ambasadorii de bashkimit european Silvio Gonzato. În conferință pe media, Berisha declarat se majoranța, kërkonte që ambasadori Gonzato të përplasej me deputetët e opozitës, skenari i cili sipas tij dështoi. Spiro Gjoka bashkëpunoi ngusht me Bajer dhe Gjokën gjatë kohës që ishte në Shkodër për të grabit mandatin, por e shpërblyen më vonë me këtë post dhe ndaj bën kurthe të tilla të turshme të poshtra, siç është rasti i agresionit ndaj Fredi Belerit, europarlamentar tani, por shpresoj se do të kishtë edhe aty në një patronazhist, po ja që s'ka sa aty sugjet në një tjetër. Berisha kritikoi rrugën e ndjekur nga ambasadori Gonzato për dorëzimin e raportit të Bashkimit Evropian për Shqipërinë, në një kohë që dihej se deputetët e opozitës ishin në protest. Ndjej keqardhje. Ambasadori ishte ftuar sot dhe nuk mund të mos e them, të dorëzoj raportin e Komisionit Europian ditën kur parlamenti ishte në seancë plenare. I rikujtoj zotërisë nderuar se kur kjo nuk ka ndodhur. Raportet janë paraqitur në selinë e parlamentit, por këtë kurth e organizoj zonja Spiropali. Sali Berisha dënoi edhe padinë së pakte policisë së shtetit ndaj deputetes së opozitës Elda Hoti, duke akuzuar ministrin e brendshëm Ervin Hoxha për lidhjet e tij me bandat kriminale. Me aktin që ka bër, padinë e deputetes Elda Hoti në skap për ngjarje të ndodhura në sallën e parlamentit. I them këtij bastardi se ke kryer një puç.